Mos be. O, kështu më i të vetë. Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët në një video e re. Sot do luajm prapë shqipe Emergency Hamburg, nëse ju e kum pa që ju ka pëlqy shumë kjo lojë. Kështu që pe vazhdoj shqipe me lujt sa ma shumë këtë lojë. Mos harroni me shkruajt në koment çfarë lojë doni me lujt video video se ra, videot e radhës. Kështu që shkojmë shqipe dhe shkruani në koment cila është loja e preferuar e juaj në Roblox. Hajde, a mujna me vetë qëto petrollin shqipe drejt në aksion me hi. Ja e pas kam vjedh. S'po kena fat qëto video shqipe Se i vjedhin shumë po i vjedhin këto. Oh, këtë ma prish kerin e. Hajde hajde me shku shqipe tash te te tool shopi këtu besoj se edhe këtu e kam vjedh se shumë vjedhin shqipe s'ka shumë polic ka shumë mafi këtu e, shumë ka për që ati vjedhin krejt dhe s'ka kush mi zanë shqipe. Shumë në koment shqipe nëse doni mu ba polic në video të radhës. Hajde me i me vjedh. A kam vjedh këta? Krejt i kam vjedh be. Si be. Hajde, hajde me shku qëtu. A kam këtu? Ose t'ja kam këtu, a po shkojmë te farm shopi. Shkojmë te farm shopi, shpejt ta shohim jam me marrë nëse. Nëse se kam vjedh edhe ato, nëse kam vjedh shkojmë te clothing store. Si ta kishim vjedh atje shkojna atje larg te te ato kontenjerat për me vjedh me bomba shpejt se s'kena që të zgjidhje. Te banka ka shumë njerëz, videon e kalume e kena vjedh bankën, çudi si e kena vjedh, s'na kapi policia. Pas shumë policë të fortë aty shpe ku lujtëm videon e kalume. Kështu që ta shohmi qëtu, a kam vjedh këta farm shop. Hajde. A, okej, ti kam vjedh, ej. S'kan lanë asgjë shpe. Prit tash me shku te clothing store, s'kena tjetër ku me shku, si ta kishim vjedh edhe këta shkojna masanej te kontenjerat atje dhe marrim bombë dhe i hapim. Çfarë u ba dhe këta? Ah. Kështu e prish kerin e. Se keri shpe shtrenjtë në varet sa e prish, nëse e prish shumë, ti lip 2000 shpe nuk jam pak, se së një mas të vjedh hiq. Thash me ba sa ma shpejt e që ki pas ka vjedh. Thash mi ba sa ma shpejt 150.000, 155.000 si thash videon e kalume. E pas kam vjedh edhe këta. Se kish një, një kërë shpe shumë i fort, 155.000 e blejna që ata. Nëse mujna prit me ble te dealeri shpe naj bamp edhe me shku. Ku e dealeri qëtu? Hajde me ble. Me shku me këtë bamë shpe me i plas në në një dy si kontenjera me pa a mujna me me marrë naj pare se s'po kena i qfat. Dhe masandaj ja shkojmë edhe te klubi, shpe edhe te klubi ka. Prit me marrë di di bamba shpe. Vetëm mos na kap policia sa atëherë. Na humbim bambat. Po që hajde shkojmë. Hajde, hajde, hajde. Po vjen treni me ka përci ma shpejt. Po shkojnë atë kontenjerat prit. Qëto, po bojnë atë ki truk, truk, këta në të ki trak, të ki, si i bjen, kamioni shpe. Hajde, po shkojnë atje. Qëto besoj se e kam vjedh, s'po nalë në hiq. Po shkojnë drejt atje se e kena bombat shpe mos me na zonë polic se mos anej hum na bombat. Hajde, hajde, hajde. Mbritëm shpe këtu. Hajde ta shohmi tash. Me shku qëtu atje. Qëtu besoj shpe se ma mirë. Mos po ka ma të mirë këtu. Nuk e di ku pat shpe. Atë qëtu që pat vetëm ushqime shpe vetëm Red Bulla, molla, kësi gjana. Se di po i hapmi se s'jam të dit kacalanke. A, qëtu kanë kanë shpe. Mazve, atje kanë atje të ka vetëm asi cookie shpe edhe edhe Red Bulla. Qëtu nuk e di as çfarë janë shpe, vetëm kam, kam plot, nuk e di sa kam. Kam e marrë në polic. Jo, armë pas. Armë, bamba. Po vjen naj polic Po Po s'ka ardhë naj kush tjetër këtu. Po s'ka marrë, ikim ne. Se desha mi hap me bambën, shpe që i morëm prej aty. Po s'po kena dhe ikim tash. A mund jam ja gjujt berabën këtë kerin aty, a, polic. S'është polic veç. Ua, policia. Mas, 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 mas. Nale, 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 nale. Ik. Mas, bes jo milla jo. U nal. Mirë është. Ku muna me shku tash me shku. Mos po vjen mas. Jo, shpe hajde po shkojna. Që atje? E ki petroli. Këtu ma prish kej. Kanë tash edhe armë shpe. Nuk e di çfarë morëm aty, a morëm nëse për me shit. A mora një asi një sharë, nuk e di çfarë kesh. Prit me shku këtu te petroli. Me pa mujna me vjet, nëse vjen policia e mytna shpe se kena pistolet, kallash, keti kena shpe. Nuk e di sa mujna mi shit këto, nuk i shkan ka shpe mi shit. Prit me shku mi pa. A dhe me pa këtu a mujna me vjeth. A dhe për shohim qëtu. A mujna mi shit. Ta shohim sa kushtojnë se s'besoj që i shit na bajna na luft me policin. Një mi. Sa pas po është atë që. Sell 2000, ja bes po ja vlen shpe. Prit me i qëtu ta shoh nga mujna me vjeth. O, është hapt. Jo, e vjeth. A mujna me hap me bo me nuk e di këtë klubin shpe. Nuk e di. Ama i qëtu të vendi mashina, jo s'pe. S'po him hiq be. Me shku, e, ku me shku tash, me shku që atje, a. S'pe di, ja. A po shkojna shpe. Edhe me pas qëtu, a është e vjetë edhe. A dhe shkojna atje, ja shkojna te klubi shpe, i kena di bamba. Qëtu me pa është e vjetë. është e vjetë, është e vjetë, jo. Po hina qëtu shpe. Mirë që kjo s'ka na vjetë. U, 2000. Edhe 1000 atje edhe 500 qëtu. U, edhe 1000 ishe qëtu. Atë, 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 atë. Ka me marrë në polic, shumë ka polic edhe me rabat shpejta. A, erdh. Mas be. Mirë, më kam iq, bes më kanë hup këto armët. Ka unë ma prej shkerin, pu be familjen. Mas, u desh me dalë shpe. Mas, u desh me dalë, besoj se me dalë nuk na kish. Mas. Mi plasi edhe gumë pederi. Yve. Që për ndreqëm kerin. Nuk na kish fut në burg shqipe, po vetëm armë na i kish marrë. Nuk është mirë shpe. Na i marrë armët, thash se e mitëm, po për pak se ne mitëm shpe. Na ka ik. Edhe mi sqeti gomët shpe. Mi plasi gomët, edhe erdha mora mi ndreq. Tash du të me shku qëtu prej natë shpe. Po ka me marrë prap, po nuk ka lidhje, hajde se po shkojmë ne. Pa me vjedh naj sa shpe prej natë që ati se la. Qa pa dhe. Po prap të ushë. Hajde me shku. Çfar pat be ky? Mas be. Ja, shpe nuk e di çfarë pat. Shqipe erdha prap me ndrejt shkerin. Se qaj shpe, aj admin ish. Zo edhe zot fluturoj e shpe. Pse lun me admin shpe kur s'ta mandej. Kot e kot shpe me admin mor dhe më arrestoj. Ku me shku tash me vjet, inshallah me ardhë edhe nërë shpe unë dalë te serveri s'ma nej. Me marrë edhe nërë aj admini. A, ka admin, nuk e di çfarë kam, duket se admin ke shpe. Ma admin, kejt dina me lujt. Prit tash, mu nalë qëtu, nuk e di e kam vjet. Prit. Se pas kam vjet, më duket. Po hajde me vjet edhe me ik ma shpejt shpesa. Hajde, hajde, hajde. Uuu. 2500 edhe 3 kanë i mina i ka dhonë. Ama ka me nalë prapë qaj admini shpe ja. Ja qaj tjetri. Nëse i marrë qëto parët fshejem shpe se kena humbë shumë pare. Ca, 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 ca. Ik, ik, ik. Ikëm duket shpa. Ac, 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 ac. Mas be. Ac, ac, ka ardhë në polic. T'ikim ma shpejt. Sa kena parët 6.000. Sot jam e shku me vjet hala shpe. Me prit shpe pak qëta me na ujë hek qëto ilzit. Nja 3 minuta edhe. Shkojmë vjetëm nëse tjetër se s'du me rreziku. Mas po më vjen qaj admini këtu. Prit më nalë qëtu shpe me, me nalë kejrin edhe me prit. Mërth policia shpe su më lanë rahat. Ik, ik, ik. U, së mi ka sqet gumë shpe. Ik, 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 ik. Ku më ik se. U fshet qëtu. Çfarë thash? Mu fshe shpe. Hajde shpe i ikëm policisë. I morëm parët 6.000. Po shkojmë tash me vjedh. Po shkojnë atë farm shop i shpe. Hajde, hajde me shku, hajde. Inshallah nuk e kam vjedh këta dhe mos po na vjen me polic. Thash se ka policia po ashtu ashtu s'kena vëllezër nuk është. Nuk mund nuk mund me na zonë neve shpe. Vetë mu nalë qëtu. Hajde mu nalë edhe. A pas kam vjedh. Ku më shku tash? Ku s'kena vjedh, që atje s'kena vjedh për shumë polic ka. Qëtu më shku? Një polic është të ardhë. Ej, poshtë. Hajde me shku shpë të ki clothing store këtu. Edhe me vjedh me se. Se, se i morëm një 6.000, jam ma shumë jo. Shka gjetë për këtë kejl. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Se pas kam vjedh mirë është. Falët qëto edhe po im shpesh Allah. S'po ka shumë mafi. S'është në ardhë asë një polic shpe. Po s'na dha shumë pare një mi. Shumë pak. Kështu që me shku me vjedh naj sen tjetër me pa naj petrol këtu. Hajde, qëtu, ishalla se kam vjedh, hejna, vjedh në naj sen se s'po kena shpe. Pa të që s'po na jep pare. Se pas kam vjedh, mujna me hi me vjedh, vetëm ishalla s'na vjen naj polic. Ac, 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 ac. U, mos është polic. Shumë pak pare po ashtu dhe andaj. 2 ka 500 vetëm na i ka dhanë shpe. Dhe ti marrë dhe qëto ka 250. Se s'po ka, s'është në dhonë ka 2000 si era tjera shpe. Ikim. Ku më shku në kun tjetër tash? Po shkojna, po shkojna, po shkojna. Qëto? Hajde. Shpe prita pak për parët, i bleva një dy bamba. Edhe me shku shpet ato kontonjerat se s'po di qa me ba tash. Mora me shku me vjedh nëse ma shumë shpe. Masa ne vina këtë tool shopin ose nëse tjetër nëse e hapët i vjedhmi. Erdha shpe këtu, hajde. A, e mshelt ka në prita shoka ka në tjetër. E mshelt ta shoka ka dhe kontonjera tjera nej. Ta shoh. Mos është e hapt, po të hapt ka në. Po këtu nuk të ka shpe vetëm ushqimin se t'jam e hap. Prit me dorë kënaj. E mbyllt. Me hap vetëm një dhe mos e shkojnë aja te klubi shpe. Hajde. Po kështë mëjt. A, vetëm do pare. Çfarë është, kjo një bombë ma shtrenjtë është se do paret këto dhe a, na ka ngol. Këtë me shku te klubi tash. Hajde te klubi. Të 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 ndara qëta. Ma i që në i shpe sës në kartë në polic. Hajde, hajde me shku shpe te klubi. Ku janë të shku te klubi se na zuni polic po shpe i thash. Jam të ba video nëse mund shme më shlu edhe më shloj shpe. Shpe du me vetë bankën. Hajde. Po, kështu me të vetë. Ma, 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 ma. Do më dorë ma shpejt. Se nuk ka ardhë në polic. Ik, ik, ik. Ik, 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 shpejt. Ikëm, ikëm, ikëm. Ku është dileri, ku është dileri mi shit. I shitëm krejt i morëm parët, mirë është tash se dojnë e na zanë. Se s'është ma nej, i shitëm ato i kena marrë parët. O nga më shku prap me i, sa su kam mirë. Ik, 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 hajde të shok në me shku. Ja, ca, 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 ta shoh ka mbyll banka. Po. Mazve. Po të është me marrë ala, u shpesar thas një polic. Shku te jeweleri, shpëta i diamanti atje. Prit, qëto? U desh mi vjedh keq shpe. Kishim ba pare plot. Aha, këtu sar polic ka. Vend se me shku te banka këtu urin polic. Marrë qëket diamant. Ec, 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 e morëm diamantin, e morëm, e morëm. Ik, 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 ik. Duhet me shku te smuggleri shpe atje. Për me shit diamantin, ec, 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 duhet me shku ma shpejt. Hajde me shku shpe edhe me shit. E shitëm diamantin për 2000 pare. 94.000 i kena. Hajde, hajde me shku. Shqipe unë me qka që du me përfundu, nëse doni më shumë video me këtë lojë dhe me loja tjera, mos harroni me bë like, subscribe, dhe leni një koment shqipe, çfarë loje doni me lujt në videot e radhës dhe shihemi në videot e radhës, ju rujt Zoti, bye bye.